Disa portale dhe profile anonime në rrjetet sociale botuan pretendime se me projekt ligjin për marrëdhëniet e punës do të ulet pushimi i lindjes nga 9 në 5 muaj. Ky pretendim u përhap më 14 janar të vitit 2023 nga më tepër llogari anonime në Twitter. Disa nga këto postime përhapën edhe teori konspiracioni se kjo qenë ka një strategji e satanistëve për të zvogluar popullsin për të dekurajuar gratë nga lindja. Informatat e tilla të pavërtetuara u përhapën edhe nëpër portale. Pushimi i lehonisë nënave të punësuara do të shkurtohet nga 9 në 5 muaj. Reagon opinioni në rrjetet sociale pasi që u paraqit projekt ligji. Njoftoi fillimisht Skopje Info më 14 janar të vitit 2023. Portali Express.mk, nga ana tjetër, theksoi se qeveria dhe Ministria e Punës dhe Politikës Sociale nuk i mohojnë informacionet sipas të cilave pushimi i lehonisë do të zgjas vetëm 5 muaj në vend të 9 muajve të deritanishëm. Por në të njëjtën ditë, Ministria e Punës dhe Politikës Sociale sqaroi për Fokus se pushimi i lindjes nuk shkurtohet. Edhe pse në shikim të parë duket se periudha e pushimit të lehonisë është zvogluar, prapse prap nuk është kështu, sepse nëna ka 5 muaj pushim lehonie dhe 4 muaj pushim prindëror. Kështu që ajo qëndron me fëmijën njësoj si deri tani, 9 muaj. Edhe Ministra e Punës dhe Politikës Sociale, Jovanka Trençevska, në faqen e saj në Facebook, sqaroi se pushimi i lehonisë nuk shkurtohet. Definitivisht nuk do të shkurtohet 9 muaj që i takojnë nënës për të kujdesur për foshnjën e saj pas lindjes. Me këtë projekt ligj, po japi mundësin edhe babait të marë pjesë në kujdesin e fëmijës. Edhe vërtet matësi në analizën nuk është e vërtet që pushimi i lehonisë nënës shkurtohet nga 9 në 5 muaj, konstaton. Pushimi i lehonisë për nënën nuk shkurtohet, por mbetet i njëjtë me atë që ndahet në 5 muaj pushim lehonie dhe 4 muaj pushim prindëror. Babai po ashtu fiton të drejtën për 4 muaj pushim prindëror. Thënë shkurt, pretendimet se pushimi i lehonisë do të shkurtohet u treguan të pa baza. Prandaj, i vlerësojmë si dezinformata të cilat janë përdorë në rrjetet sociale dhe portale për sulme propagandistike kundër qeverisë dhe partive në pushtet.